Dhe shokë mirë së vihë në Dior Gaming, unë jëmë Diori, së një herë këtyrë një video tjetër. Këtë video ka më konë vlog i parë që ku bëhune, edhe e konë këtu një ka Meraman, ke Merimoni matë mirë në botë, Kjarë Berisha, shko për me subscribe, Berisha Gaming TV, i bëno këtë video të mira, i ka 50 të qka subscribe am doket, a 14 të këtë di, edhe shko bëhe subscribe, së përdi ima shumë që mi thonë edhe shtu që shkuar tash me vlogën. Përshëndetje shumë që si përshëndetje a ishë, dhe me vlogën. Që e pro tash u këtyn, tash u shkuar me vlogën. Sa në ishe me se në vlogi mirë, po në është përshëtyn të im që kënej. Përshëndetje kënej, po kopsht e të ndryshme. Edhe se në shumë të mira, tash ta mojt pa kamerën. Shkojmë ta shpjuaj Berisha Gaming TV. Po që do me subscribe Berisha. A e ta shpo nisem. Edhe qëtë video mi bo mund që është mi 10 lajka. Pif për jetë në qëta shë lajka shumë. Dhe shpër subscribe-a shumë pa ndej. Subscribe-at muj në fund të kanë jetë shumë mirë. I kum post të alë subscribe-a mrena 2-3 jave më kam bo 117 i kom qëtash edhe tash që e shok tash spelo pak më pojtë që këmi shpoli tash o një më bërisha gjerë në të vitë që këta pak pora atje shok o ka vdo më më bërshet dhe që këmë në fu që tash në shpe shuem dhe që atje dhe dhe qka da këmi thunë shok këta bërë një subscribe Berisha Gaming TV shok, edhe në këmë e bu giveaway për njështë subscribe-a si Diori. Harua mi thonë, a i lobi Labinot ka bo që e ka morë giveaway në vetë. Po, që së besa një shok edhe një më kona që ku një shkuja kemë që e dho. Që a i Labinot ka bo që shko një klinës. Shëndesim krejt klinën, edhe e përshëndesim edhe bruden. Bruderin. Po shok, edhe e qka dhe më thonë aty këndash me po një vlog për këndash me të këmi asu atina, po për më telefon jam më asina mërgjët bateria. Kjo kish parru tabletin, që bën i vete me tablet. Shok, edhe ta shumë nuk i nërvaz, ta shajtë që s'ka dert, jo ka dzojnë një veda. Qa shok, kënë stashin të du më shku në shpe. Lobi, ka zënë në koment aty aje i knasin me në qëtë video ka zënë aje i knasin me GOV që të kemi jetë që të livritit për shka po dhe sa në të vështu s'ko në gjartë për shtu nuk e di a ka shijet qëtu mirë po në shka shijet se në gjemi po shok edhe në fani se dili mal shok edhe shka dhe në fani shumë se s'këm qitë video ka herë, ka një të kja. S'këm qitë video ka herë shok, në asina i ka në të një avë, dy avë, vitë kështë e bu një video shok, edhe më presh, telefoni Samsung. Edhe shok nëse dini në farë programu i për me po video, ka të zëmë një komend një farë video, unë e këshyri edhe nëse gjoni farë programu i për me po video në iPhone, ka të zëmë një bëj video. Shok edhe ka bëjnë e subscribe Diorit. Edhe po se vlogi jemë më lasë më full. Edhe pëso vlogi parë. Së përdi qëtash nuk përkallë në vemë më bëhë këtu vloga. Një fshatë qëtu që më kalëzu fshati për kallë. Së përkallë vene po këthejmë. E ta mi tërës, e hajë përkëthejmë. Dhe zashë më qëgjë që më konë si vlog që i prezentit. Jo dosta, ta shemi të e prej këtu vlogun, nuk e dija ju ka pëlqy. Më fajnë që që aty u ndërprej video dhe lartë pak më shku tëni. Ta shë lartë të shkojnë shpit vetë, ta shemi të editu të e prej vlogin. Edhe marrë me që ka pëlqy që këtë vlog, vlogi parë, mos arremi bom një 10 lajka, like, share, comment, subscribe, inimat mirët dhe shemi në video në rrasë. Tum, tum.